Shkojmë shtu pak të Buqyuki. Ishala na ka vezë rështilin, a? E kanë kry krejt. A po thush, a? Krejt, a? Hajde, që të shumë. Kafe, jo kafe, po mish, doj, mish. O, puna më borë, bre. Qa po bërë një kuje me, që shi, a e një mirë, që... Po... Që të qa, sot copa jenë? Qëtë janë 70 copa... 70... Po... Prafi... Prafi... Qua dhe i shkjepim... Hajë... Pre... Po... Shkjepim që bapa... Shkjepim... Poplit tonë që bapa... Ja, ja, mereni, mereni... Mereni, mereni... Mereni ma se në aty shkjepur... Jena ty qaros, mërë dhe ty lëshk. O, vlo, hajde këto, vlo. Pret. Qërë shoki jem, gjuse 5 në zeta. A po njerë dhe ljarë? Ha? A jesi je? Qërë shoki jem, gjuse 5 në zeta. A jeli je? Hajde. Qërë, edhe me pi. Po. Në zeta, vlo. Qërë edhe shok tjerë, bre, ka i kajon tjerë? Ka i kendi? Në shpijave. Ju në përdi që ditë në vla. Qërë është okë jam. A me ne që edhe me pi, që s'ka me pi. Kur s'ka? Po, po. Që edhe një. Hajde me standin. Që edhe me pi. A keni marë tonë me pi? A kiti me pi? Hajde. Shoka shien. Ekem. Hajde ne. Isho Allah faleminderit shumë bashkë me juve. Hajde, uri me viti ri. Hajde këne, ej! A dhe dikush me juve atje? O, qa po bani? Qa, jo që shë janë e një mirë, jo. Ta është ti përshkojmë që të shë, a? Në zetë, atë mira, hajde në këto. Në, në dhe ti. Paja ma, për, hajde. Po, man, qa vishtë japim që të shabu? Gjuse 5, në zetë atë mira, që edhe i pije, bëhë fëmija, ha. Që, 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 që. That's what we become, that's what we become, we become. Qëtë, qëtë, qëtë e jackpoti? Shtu, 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 ajde niko. Shpa pëjna i co buk doj gjyse 5 në zetë, aty e kom dit lindjen, po qarosi. Pa, pa, e gjyse 5 në zetë, a pasha zotën, pi Allahit. Qërë shoki jem? Na, qërë, na, thirna, thirna dhe tjetë. Po, qërë dhe dosta tjerë? Që, na, na. Kushu je që aty pa morë, bu? A të se kom dit lindje në vlojëm të qaros? Nja vëtë vëna, brej! Hajde! Ku? Nja vëtë vëna, brej! Kush? Kush e je? Qërë shoki jem? Gjuse 5 në zeta. Qërë dhe në për ty që dy. Qërë dhe për juve, qërë dhe me pi. Qërë dhe me pi. Qërë vlov jem? Qërë në? Ata, kanë marë ata! Je, që ti në maton! Po, hajde, qërë në? Në dhe qëtë? Qërë shoki jem? Ama, jepi a pije. Hajde, a keni ton pije? A keni marë ton pije? A keni pije? Hajde. Për. Që babo këtë pije, që gjyse 5 në zetë, ha? Famdej, s'ka përse ka ljofë shqit mirë. Që shuk jem, e në zetë, s'ka përse ka ljofë shqit mirë. Hajde, a i mërë ton? Hajde. Shketë. Përshëndetje. Si, e në vim. Ja, se këna në rrugë, kjo është me qelë. Vimë pet me dhurata ma vonë. Sot mijën. Sot mijën për momentin. Marë të të rrëzë 60 i një. 60, anë i mirë. Po, okej, anë i. Qëtu jënë 70 të kusurë. I ki ka gjyse 5. Të me thonë tazë, jënë të zetë, a halloj, jënë që është në dorë më enda. Si, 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 preke. Puna të... Fre... Hajë.
Só dhe e taj ke na sa shtash për momentin? Po, sa fëmi? 16. Okej, shtu... Okej, shtu janë rrëth 100 copa. I shkep në zetë, ajo në halok, halok, po. I ka na do pi energjike, po... Ajo, ndërmoshën 18, zbën më pi. Na, kemë edhe përmi 18. Ani, që keni përmi 18, po. Që? Po, Adrian, hape që përmi atë kapitë. Nere, shtu, që? Ame, shtu, që? Që? Që të shtu? Po? Hajde, hajde. Qa po vjona, hajde. Qa, po. Ani në bja, ani. Op. Ko, shtu loja ti du, va? Qa eme, po, po. Hajde, tëm.